Mirë se erdhët. Jemi në orën e matematikës, në klasën e 4-të, dhe tema mësimore për sot është këmbime me njësi të ndryshme të matjes së masës. Pra do të kryejmë mbledhje dhe zbritje me njësi të matës e të masës. Le të fillojmë me një herë duke rikujtuar lidhjen që kanë njësi të matës e të masës që kemi studiuar orët e fundit së bashku. Kemi mësuar që 1 kg është i barabartë me 1000 gram, e teksa kthejmë kilogramët në gram, kryejmë veprimin e shumëzimit me 1000, kurse 1 gram nga ana tjetër është 1/1000 e 1 kg, e ndërsa kthejmë gramët në kilogram, duhet të kryejmë veprimin e pjestimit me 1000 dhe mund ta paraqesim në formën e një thyese dhjetore me emëruesin 1000. Le të plotësojmë ushtrimin e parë duke bërë këmbime të njësive matës e të masës. 3000 gram do t'i kthejmë në kilogram. Sa kilogram janë? Çfarë duhet të bëjmë? Do të pjesëtojmë me 1000. 3000 pjestim për 1000 është barabartë me 3 kilogram. Pra 3000 gram është e njëjta sasi e barabartë me 3 kilogram, por të shprehura në dy mënyra të ndryshme. 9000 gram, i njëjti arsyetim. Bëjmë pjestimin me 1000, 9000 pjestim për 1000 është barabartë me 9 kg. Po 2 kg e 15 gram, me sa gram janë të barabarta? Këtu kemi rastin kur kemi dy njësi të përzira të masës. Kemi kilogramët e plot, 2 kg dhe 15 gram. Le të kthejmë 2 kg në gram. Si bëhet kjo? Me anë të shumëzimit me 1000, 2 kg herë 1000 barabartë me 2015 gram. Pra 2015 gram. I një djerë sytim vlenë sërish dhe në rastin e dytë, 7 kg e 220 gram do t'i kthejmë në gram. Për këtë na duhet të kthejmë 7 kg në gram, duke shumëzuar me 1000, pra e 7 fishojmë, 7.220 gram. Rasti tjetër, 5 kg e 600 gram, me sa kilogram është e barabartë? Shikoni pak që shigjeta na udhëzon, duhet të bëjmë diçka. Në këtë rast, 5 kg tashmë e kemi, si ta bëjmë kthimin e 600 gramëve në kilogram? Me anë të pjestimit me 1000, dhe për këtë do të kemi thyesën dhjetore, pra kemi kthyer 5 kg në të gjitha në gram, pra 5000 plus 600, 5600 të 1000-tat e kilogramit. Si kemi arritur në thyesën 56/10-tat, ju kujtohet nga orët e shkuara, pra kemi dy thyesa të barabarta. Si përftojmë thyesa të barabarta? Duke shumëzuar ose pjesëtuar edhe numëruesin, edhe emëruesin me të njëjtin numër. Në rastin tonë, për të marrë numra më të vegjël me më pak shifra, na leverdis të kryejmë veprimin e pjestimit dhe themi 5600 pjesëtim për 100 është barabartë me 56. Po të njëjtën gjë bëjmë edhe me emëruesin, me qëllim që thyesa e marrë të na dalë e barabartë me të parën. 1000 pjestim për 100 është e barabartë me 10 dhe 56/10-tat e kilogramit është e barabartë me 5/6 kilogram. Pra, thyesën dhjetore me emërues 10 e paraqitëm si numër me presje, që quajmë numër dhjetor, 5/6 dhe e vendosim në barazim. Në rastin e fundit, 2 kg e 84 gram do ta kthejmë në kilogram. Në të njëjtën mënyrë, shigjeta na tregon që duhet ta kthejmë të gjitha në gram, pra 2 kg janë 2000 gram, plus 84 gram janë 2084 gram të 1000-tat për ta kthyer në kilogram. Dhe këtu kemi thyesën dhjetore me emëruesin 1000. Atëherë si do të veprojmë? Do ta paraqesim si numër dhjetor, duke spostuar presjen dhjetore 1, 2, 3 vende. Do të vendoset presja dhjetore midis 2-shit dhe 0-s. Dhe është e barabartë me 2/84 kg. Në ushtrimin e dytë na duhet të krahasojmë njësitë e dhëna. Kemi 1200 gram, do t'i krahasojmë me
2 kg e 100 gram, siç mund ta shikoni këtu, 2 kg e 100 gram janë të barabarta me 2100 gram. Po ku e gjetëm 2100 gram? 2 kg janë 2000 gram plus 100, 2100 gram dhe 1200 dhe 2100 si numra natyror. Krahasojmë këta dy numra, 1200 është më e vogël se 2100. Në rastin tjetër, na duhet të krahasojmë 38 kg me 380.000 gram. Për ta bërë të lehtë krahasimin, ne duhet i kthejmë në të njëjtën njësi matëse. Dhe shikoni, 38 kg i shumëzoj me 1000 për t'i kthyer në gram dhe janë 38.000 gram. Tani 38.000 gram, siç mund ta bërejmë, është më e vogël se 380.000 gram. Kalojmë në rastin e tretë të krahasimit, do të krahasojmë 5 kg me 1800 gram. Na duhet i kthejmë në të njëjtën njësi. 5 kg janë të barabarta me 5000 gram dhe themi që 5000 gram është më e madhe se 1800 gram. Njëkohësisht, ne na erdhi në ndihmë edhe tabela e njësive, ja pra, se e kemi përmendur disa herë lidhjen që kanë njësitë dhe e vutur se si na duhej për të kthyer njësitë që të kishim njësitë të njëjta teksa krahasonim. Kalojmë tani në ushtrimin me mbledhjen e njësive matëse. Duhet të gjejmë shumat e sasive të dhëna. Kujdes, për të gjetur shumat, kur ne bëjmë mbledhje në shtyllë, si kemi thënë, njësit e njëjta do të vendosen poshtë njëra tjetrës. Dhe, si që vini re, gramët janë vendosur 9 gramët, kilogramët 9 kilogramët. Tani kryejmë mbledhjen si pas rendeve, njëshet me njëshet, djetëshet me djetëshet, qindëshet me qindëshet, si pas radhës. Dhe kryejmë primin, 768 gram plus 573 gram është e barabart me 1320 gram, kurse nga kilogramët kemi marrë shumën 29 kg. Shigjeta, vini re, çfarë na u dhe zonë? Duhet të bëjmë një këmbim. Pse themi këmbejmë 1000 gram me 1 kg? Sepse këtu brenda, të 1321-shi, kemi një 1000-ishe, pra që janë 1 kg. Bëjmë këmbimin, 1000 gram, i kalojmë të kilogramët dhe kemi 50 kg dhe 321 gramët që na mbeten. Kalojmë tani në rastin e dytë. Kemi 13 kg me 420 gram plus 7 kg e 238 gram. Si të shpjeguam më lartë, njësitë e njëjta janë poshtë njëra tjetrës, rendet e numrave tre shifror janë poshtë njëri tjetrit, kryejmë veprimet pastaj si me numrat natyror. 420 gram plus 230 është e barabartë me 658 gram. Sasia që shuma që na përftohet nga kilogramët është 13 plus 7, 20 kg. Pra mbani parasysh, është e thjeshtë të bësh veprime mbledhje me njësitë matëse të masës, vetëm tregoni të kujdesshëm që të vendosni njësitë e njëjta poshtë njëra tjetrës dhe rendet e shifrave poshtë njëri tjetrit sipas rendit përkatës, njëshe, nën njëshe, dhjetëshe, nën dhjetëshe, qindëshe, nën qindëshe, mijëshe, nën mijëshe e më radhë. Do të gjejmë ndryshesat. Tani do të kryejmë veprime zbritjeje me njësitë matëse të masës. Kujdes, nuk harojmë këshillën. Vendosim njësitë e njëjta poshtë njëra tjetrës. Rasti i parë. 13 kg e 250 gram plus 7 kg e 520 gram. Atëherë kemi vendosur në rregull? Korrekt. Shikoni pak shigjetën. Pse është vendosur aty? Pa shikoni. A mund të kryejmë 250 minus 520? Jo. Atëre, si mund të veprojmë? Ne do të jetë nevojshme të përdorim këmbimin e njësive. Do të këmbejmë 1 kg me 1000 gram. Pra, si që mund të bërejmë, këmbejmë 1 kg nga sasia e kilogramve dhe e kalojmë në 1000 gram. Dhe do të kemi 1250 gram. Por kujdes, të rëgoni të vëmendshëm të bëni dhe ndryshimin tani tek kilogramët, na mbetën 12 kg. Dhe nuk të punojmë më me 250 dhe 13, por me 1250 gramët dhe 12 kg. Le të kryejmë zbritjen. 1250 gram minus 520 është e barabartë me 710 gram.
12 kg minus 7 është e barabart me 5 kg një zbritje me numrat natyror si që i keni mësuar ju. Pra, këshilla që ishte në këtë rast, kini parasysh fëmi, kontroloni nëse mund të keni, nëse mund të kryeni zbritjen, nëse jo, është e nevojshme të bëni këmbimet e njësive. Dhe kujdes të shënoni shenjën ose tjeni të vëmendshëm që të punoni me shifrat e reja, me numrat e rinj që përftohen. Kalojmë në rastin tjetër, do të kryjmë zbritjen. 23 kg minus 470 gram, më falni, 23 kg me 470 gram, minus 9 kg me 250 gram. Në këtë rast, zbritja është e thjeshtë, kemi vendosur një sit poshtë njëra tjetrës, mund të kryet zbritja 470 minus 250, është ndryshesa 220, dhe të kilogramët po ashtu 23 minus 9 është e barabart me 14, vetëm bani parasysh të rendit një sit matës e poshtë njëra tjetërës dhe rendet si pas rendit për katës, pas taj kryeni një zbritje të zakonshme ashtu si që jeni ushtruar dhe si që e dini dhe ju. Kalojmë tani në një situatë problemore. Le ta lexojmë së bashku dhe ndërkohë shihni dhe të ilustruar me figurë. Një karroc plot me portokalle peshonte 138 kg e 300 gram. Pasi u shitën gjysma e portokalleve, karroca peshonte 80 kg e 500 gram. Sa është masa e karrocës bosh? Për këtë, ne duhet të gjejmë sa portokalle u shitën. Po si gjendet? Atër, ne dim tani masën e karrocës bashkë me portokalle që janë aty brenda. Është 80 kg e 500 gram, bëjmë zbritjen nga sësia e përgjithshme, heqim pjesën që ka mbetur dhe gjejmë pjesën që është shitur 138 kg e 300 gram, minus 80 kg e 500 gram, është e barabart me, kujdes, shikojni pak veprimin këtu, kur ne kemi kryer zbritjen, pavarësirë se mësuesja nuk e ka paraqitur, 300 minus 500, a mund të realizohet? Jo, në këtë rast kemi bërë këmbim të njësive, pra kemi marrë 1 kg, e kemi këthyrë në gram, 1300 minus 500, është e barabart me 800 gram, 1137 minus 80, është e barabart me 57 kg. Kjo është masa e portokalleve që është shitur, por vini re tek të dhënat, gjysma është shitur, çfarë janë gjysmat? Gjysma është një nga dy pjesët e barabarta. Me që gjysma u shit, gjysma, pra, po kaq portokalle kanë mbetur në arg. Pra kjo na ka treguar në një farë mënyrë pjesën që u shit, por dhe pjesën që mbeti. Kalojmë në kërkesën e dytë, sa është masa e karrocës bosh? Problema tek të dhëna thot tashmë që masa e karrocës bashkë me gjysmën e sasisë portokalleve që ka mbetur është 80 kg e 500 gram. Por ne gjetëm sa është gjysma? 57 kg e 800 gram. Tani mund të gjej masën e karrocës bosh. 80 kg e 500 gram minus 57 kg e 800 gram, masa e karrocës bosh është 22 kg e 700 gram. Pra, kini parasysh të kryeni sakt zbritjet, sepse ky është fokusi i kësaj teme mësimore, teksa bëjmë këmbimet e njësive ndërkohë që kryejmë mbledhje dhe zbritje të tyre. Kthejmë përgjigje, nuk harojmë në çdo problem, jemi ushtruar që të kthejmë përgjigje duke finalizuar zgjidhjen e saj. Karroca bosh e ka masën 22 kg e 700 gram. Për detyrë shtëpie, mritëm tek faza e prezantimit të detyrës së shtëpisë. Do të plotësoni ushtrimet në librin e matematikës dhe në fletoren e punës. Pra do të keni raste kur ju do të kryeni mbledhje dhe zbritje me njësitë matëse të masës. Kujdes, vendosni njësitë e njëjta poshtë njëra tjetrës kur gjeni shumën ose ndryshesën. Ky ishte mësimi matematikës edhe për ditën e sotme. Ju uroj punë të mbarë, miru takofshim.